Përshëndetje të ndëruar të lishikues, jeni me edicionin qëndror të lajmeve në Klan Maqedoni. As edhe në koordinimin e sotëm të kryeparlamentarit Alad Xhaferi me koordinatorët të grupeve parlamentare në kuvent, nuk dihet se në cilin komision parlamentar do të prezantohet marveshja me kompanin Behtel dhe Enka për ndërtimin autostradave të koridorit 8 dhe 10. Ajo që dihet është se marveshja do të prezantohet në seancë të komisionit, që do të jetë mbyllur për opinionin e ku mund të marrin pjesë vetëm deputetët që posedojnë certifikat të sigurisë. Marveshja për ndërtimin e koridorit 8 dhe 10 do të prezantohet në seancë të komisionit parlamentar para deputetëve të cilët posedojnë certifikat sigurie dhe do të jetë mbyllur për opinionin. Nga kabineti kryeparlamentarit Alad Xhaferi njoftuan se në koordinimin e sotëm me kryetarët e grupeve parlamentare dhe përfaqësuesit e partive politike në kuvent, është konstatuar se opozita duhet të propozojë trup kompetent për shqyrtimin e marveshjes dhe më pas të caktohet data për mbajtjen e seancës. Qëndrimi i të praneshmëve në koordinim është se duke e pasur parasysh atë se nisma është e opozitës, ndërsa opozita nuk merr pjesë në koordinim. Opozita të propozoi trup kompetent për shqyrtimin e marrëveshjes së kryetari dhe të përsaktoj datë kur të shqyrtohet marrëveshja. Me njëherë pas hapjes së seancës së komisionit, deputetët do të prononcohen për mbylljen e seancës për publikun. LSDM i ka bërë thirrje opozitës maqedonase që të përgjigjet se në cilin komision duan që të shqyrtohet marrëveshja. Ata kanë akuzuar se zvarritja u përshtatet VMRO-DPMNE-s, pasi siç theksojnë, u jep kohë për të vazhduar me përhapjen e gënjeshtrave dhe manipulimeve. Shpresoj se VMRO-DPMNE përfundimisht do t'i thirrë mendjes dhe do të tregojnë se në cilën komision parlamentar dëshirojnë të shqyrtohet marrëveshja për këtë projekt strategjik nacional infrastrukturor, i cili është më i madh nga pavarësia deri më tani. Megjithatë, nga VMRO-DPMNE insistojnë që marrëveshja t'u dorëzohet për shqyrtim e jo vetëm të prezantohet në seancë. Ne kërkojmë që të na dorëzohet marrëveshja për shqyrtim dhe pasi që bëhet fjalë për marrëveshje 500 faqe, të kemi afat të arsyeshëm prej më së paku 10 ditësh ta shqyrtojmë, analizojmë dhe më pas të kemi seancë të mbyllur në të cilën do t'i themi të gjitha vërejtjet tona, do t'i kemi të njohura të gjitha klauzolat që janë të dëmshme për buxhetin e Republikës së Maqedonisë. Opozita në vazhdimësi ka drejtuar akuza drejt pushtetit dhe ka kontestuar marrëveshjen që është nënshkruar me konsorciumin amerikano-turk Behtel dhe Enka, e cila nuk është bërë publike për opinionin për shkak të informatave të klasifikuara. Me këtë rast, deputetët e VMRO-DPMNE-s kanë kërkuar që të dorëzohet marrëveshja. Këshilli gjyqësor sërish ka anuluar seancën për zgjedhjen e kryetarit, me çka rriton shqetësimet për pavarësinë në gjyqësor. Shkaku i anulimit të seancës së sotme të këshillit gjyqësor mbetet i panjohur. Pas shkarkimit të kryetares Vesna Dameva ka dështuar edhe tentimi i dytë i këshillit gjyqësor për të zgjedhur pasardhësin e saj. Seanca e jashtëzakonshme e cila ishte thirrur fillimisht për më 27 prill është prolonguar sot për të dytën herë. Në njoftimin e këshillit nuk kanë dhënë informata se pse është prolonguar seanca, por as njoftim se kur do të mbahet ajo. Këshilli gjyqësor i Republikës së Maqedonisë së Veriut informon se është shtyrë seanca urgjente 439, e cila ishte prolonguar për më 2 maj 2023 në orën 11:00 për ditën dhe orën e mbajtjes së seancës do të publikohet komunikat në njoftim shtesë. Herën e parë, seanca u prolongua për shkak se nuk kishte numrat e nevojshëm për votimin e kryetarit të ri. Kujtojmë se Vesna Dameva u shkarkua me inicimin e nën kryetarit të këshillit Selim Ademi pas tensioneve dhe zënkave disa oreshe në seancë publike. Si arsye për shkarkimin e saj është theksuar fshehja e letrës e ambasadorës amerikane, ku adresohen kritika të ashpra për gjendjen e sistemit gjyqësor, por jo zyrtarisht besohet se arsyeja e shkarkimit të Damevës u bë për shkak të paralajmërimit se ky këshill do të vendosë në rendite përgjegjësinë e gjykatësit nga apeli Enver Bexheti, i cili ka mbajtur 9 muaj në sirtar lëndën e i shefit të DSK Sasho Mjalkov për përgjimin masiv. Vedameva pas shkarkimit e saj akuzoi se këshilli është ndëruar në anarki, ndërsa shkarkimin e saj e vlerësoi si të kundërligjshëm dhe për të kënaqur individ të caktuar të politikës.
Kryeministri Dimitar Kovacevski i shoqëruar nga zëvendës kryeministra Slavica Gërkovska dhe ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani qëndrojnë për vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kabineti i kryeministrit njofton se si pjesë e programit për shënimin e 30 vjetorit të antarësimit të Republikës së Maqedonisë së Veriut në OKB, kryeministri do të realizojë takime me përfaqësues të lartë të UNICEF-it dhe UNDP-s, kurse do t'i drejtohet edhe solemniteti të organizuar nga OKB-ja me rastin e këtij përvjetori. Në Washington, parashihet që kryeministri të realizojë takime me sekretarin shtetëror amerikan Antony Blinken, përfaqësuesin e posaçëm të SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, zëvendës këshilltarin për siguri kombëtare të SBA-s Jonathan Feiner, këshilltarin e sekretarit të shtetit Derek Scholle, me senator dhe kongresmen, si dhe antar të bordit të Këshillit Atlantik. Si pjesë e vizitës së punës në Washington, kryeministri do të mbajë një ligjërat në Universitetin John Hopkins për sfidat dhe mundësitë e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor në rrugën e tyre evropiane. Maqedonia e Veriut duhet të qëndrojë në rrugën europiane, kam vlerësuar kështu në Shkup zëvendës kryeministri për çështje europiane Bojan Maricic dhe ministra suedeze për Bashkimin Evropian Jessica Rosvall. Bashkëbiseduesit janë dakorduar se Suedia vazhdimisht mbështet rrugën europiane të Maqedonisë së Veriut dhe ka rol të madh në progresin agjendës reformuese në këtë vend. Vizita e ministre suedeze për BE në Shkup, gjatë kohës së kryesimit të Suedis me Këshillin e BE-s, ka një rëndësi të madhe politike për Maqedoninë e Veriut, ka deklaruar zëvendës kryeministri Bojan Maricic. Ministra suedeze Rosvall ka deklaruar se Suedia mbështet rrugën europiane të Maqedonisë së Veriut, por mbetet që vendi të zbatojë detyrat e shtëpisë që dalin nga korniza negociuese, siç tha, me konsenzus të përbashkët rreth çështjes së perspektivës europiane të vendit. Ministra suedeze për BE-n gjatë vizitës zyrtare në Shkup ka takuar edhe presidentin Stevo Pendarovski dhe ministrin e jashtëm Bujar Osmani. Presidenti Stevo Pendarovski ka riafirmuar mbështetjen e Maqedonisë së Veriut për antarësimin e Suedisë në NATO, që do të kontribuojë në stabilitetin e përgjithshëm të Europës, thuhet në komunikatën e presidencës. Nga Shkupi delegacioni suedez viziton edhe Tiranën, ku ministra Rosvall do të realizojë takime me përfaqësues të lartë të shtetit shqiptar. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria më 19 korrik 2022 nisën negociatat për hyrje në BE, por kuvendi Maqedonisë së Veriut duhet të miratojë ndryshimet kushtetuese dhe tifuz bullgarët në kushtetut që të nis hapjen e kapitujve në negociatat me Brukselin. Në praninë e ish ushtarëve të UÇK-s, veteranëve të luftës, familjarëve e dëshmorëve të rënë dhe qytetarëve të shumtë, sot në Slupçan u mbajt manifestimi tradicional i dytë i majit, zona e lirë në Karadakun e Pamposhtur. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti tha se viti 2001 shënoi kthesë historike të vendit, sepse me luftën mund njëkohësisht edhe sakrificë, me këtë shqiptarët fituan të drejtat e tyre që ju takojnë. Prandaj këto amanete, këto histori që ka kaluar kombi ynë, nuk janë as të thjeshta dhe masë të vërteta, se pot nga prek dikush atë që kemi arritur ne me gjaket gjirës, për flamurit gjuantaren gjallën prap herojnë ndërvare. Në përdegata kanë sakrifikuar burra e gra, për asnjëherë nuk u përkullëm. E vërteta është se 2 maji është një ditë vërtet, një ditë madhështore dhe një ditë historike. Kur propagandojshin mediumët slave se ushtria shqiptare kombëtare është ndalë, është dukë, është humbë, ne pikrisht me 2 maji vendosëm në konsultim me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë qirimtare kombëtare dhe shtabin e brigazës 113 Ismet Jashari, po në këtë vend në orën 14:45 minuta të dalmi me uniform
dhe haptës dhe i tregua mërmikut se jemi gjallë. Gjatë një majt, parku i Sarajt ishte destinacioni kryesor për shumë vizitor, por një ditë më pas, situata në këtë park lë shumë për të dëshiruar. Se si duket parku i Sarajt pas një majt, përgjigjen e sjell kolegu Avni Tajri. Kështu duke parku i Sarajt dje në festën e një majt. E ajo që kam betur nga dita e djeshme, janë këto pamje. Një dit pas festës e një majt, kështu duket parku i Sarajt, i cili është stërmbushur me mbeturina, ndërsa punën më të vështirë e kanë punëtorët e ndërmarrjes publike për park dhe gjelbrim, të cilët janë zgjuar që nga ora 7 e mëngjesit për të pastruar mbeturinat që dje qytetarët e pandërgjeshëm i kanë lënë. Të paktë ishin vizitorët që sot kishin zgjedhur të kalojnë kohën e lirë në këtë park. Ajo që thanë është që mungon përgjegjësia e qytetarëve, sepse mbeturinat e kanë vendin e duhur. Ata kanë vendin e kanë vendin e vetë, mirë po ata nuk e stijen. Ata i fundin ku mundin i mërin. Jo vetëm këtu përra në qytetë edhe ku do që qirin. O, e për zëprat nuk në vide vaka, a i sama ta parku i Zelenilo, ne po të vëzbedilat dollë në kontinjerin zëdhe gofërdat lukit e gjubë, ne më në kajtë e vësta gjubë. Denis, kanë o të sedëm sa vale se tuka i qistat. Do ishte 3 dene në mëllë këjqistët. Do nasje në edo kontinjeri. E pas punës e lodhshme të punëtorëve të ndërmarrjes publike për parqe dhe gjelbrim, të cilit ishin aty që nga orët e hershme të mëngjesit, parku i Sarajt përsëri mori pamjen e merituar. Edhe pse të pak në numër përsëri kishte qytetarë të cilit kishin dalë në natyrë dhe sot kishin zgjedhur këtë park për të vizituar. Ndryshe dje për festën e një majit përveç parkut të Sarajt, edhe kanjoni i matë kësishtë e imbushur për plot me vizitorë të huaj dhe të vendit. Transportuosit privat të Shkupit kanë filluar që t'i dërgojnë autobusat për kontrole teknike. Pas 7 muajve jashtë funksionit, së shpejti pritet që të kyçën në qarkulli. Transportuesit privat sollën autobusët e tyre në kontroll të ndërmarrja e transportit publik në autokomand. Fillimisht janë kontrolluar autobusët me numër 61 dhe 63. Qëllimi është të zgjidhet a është gjithçka në rregull me sistemin nëpër autobusat, pasi që kanë qenë jashtë funksionit gati 7 muaj. Për shkak se gati 7 muaj autobusët e transportuesve privat kanë qenë jashtë qarkullimit, ndërmarrja qarkulluese e Shkupit ka kërkuar që autobusët të kontrollohen, gjithsesi të sillen këtu dhe të bëhet një servisim. Shoferët thonë që mezi presin t'ia fillojnë punës pasi shumë kanë pësuar financiarisht. Prej sot ka filluar kontrola e GPS e autobusave. Terminin do të jetë prej ora 8:30 deri në ora 11:30. Çdo ditë do të kontrollojnë rreth 15 autobuza në ditë. Kontrollet do të vijojnë çdo ditë derisa nuk kontrollojnë të gjithë autobuzat. Përndryshe, qyteti Shkupi shpalli thirrje të re për përfshirjen e autobusave privat në transportin publik të qytetit. Tenderi i parë dështoi pasi, siç informuan nga qyteti i Shkupit, transportuesit nuk ishin plotësuar të gjithë dokumentacionin, ndërsa tashmë tenderi ka kaluar dhe pritet që ditëve në vijim transportuesit privat të kyçen në qarkullim. Këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit, Derek Çollet, tha se ka pasur një bisedë shumë të mirë me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në lidhje me takimin e 2 majit mes tij dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Në një postim në Twitter, Çollet tha se kanë biseduar edhe për rëndësinë e zbatimit të mënjëhershëm të marrëveshjes për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Në nënshkrimi deklaratës për personat e zhdukur nga lufta e fundit dhe drafti asociacionit të komunave me shumicë serbe janë dy temat për të cilat do të diskutohet në takimin e kryeministrit Albin Kurti me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Bruksel. Në takimin që nis në orën 18:00, rëmjes palët pritet të miratojnë deklaratën për personat e zhdukur si pikë të parë të rendit të ditës, e cila do të pasohet nga prezantim diskutimi mbi draft statutin e parë të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Analistët e kanë vlerësuar si të vështirë takimin në Bruksel, ndërsa kryeministri Kurti ka vlerësuar si kompleks dhe të thjesht. Këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Çollet të hënën në mbrëmje ka biseduar me kryeministrin Kurti për takimin e Brukselit.
Një bisedë shumë të mirë me kryeministrin Kurti për takimin e 2 majit mbi normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë në kuadër të bisedimeve të lehtësuara nga Bashkimi Evropian, rëndësinë e zbatimit të menjëhershëm të asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe partneritetin e fuqishëm ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës. Ky është takimi i parë ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit Serb Vučić pas marrëveshjes së Ohrit. Me kaq përfundojmë këtë edicion, ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.